Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologji informacionit dhe komunikimit për klasën e 6, do të flasim për një temë mjaft interesante, funksionet e formatimit të tekstit. Për këtë temë mësimore, ne do të ndalemi në dy pika kryesore. Pikë së pari, do të flasim për komandat kryesore të formatimit të faqes së një skedari në aplikacionin Microsoft Word dhe më pas për disa komanda specifike të formatimit të tekstit. Çfarë mund të bëjmë ne për të formatuar një flet? Për të përcaktuar orientimin e fletës, ne fillimisht duhet të klikojmë mbi menun Layout, e cila ndodhet në pjesën e sipërme tek shiriti i menuve. Ne dim që secila prej këtyre menuve është ndarë në disa nën grupe kryesore, dhe nën grupi ku ne duhet të pozicionohemi është pikërisht nën grupi Page Setup. Dhe në këtë nën grup duhet të klikojmë mbi butonin Orientation për të përcaktuar edhe orientimin e fletës, nëse duam që fleta jonë të jetë Landscape apo Portrait. Për të përcaktuar madhësinë e fletës, ne duhet të pozicionohemi sërisht në menun Layout, në shiritin e menuve, dhe në nën grupin Page Setup të klikojmë mbi Size për të përzgjedhur madhësinë e fletës sonë. Për të përcaktuar margins-at e fletës, të cilat janë pjesë të bosha ose hapsirat e bardha midis tekstit dhe konturëve në të katërt anët e fletës, duhet pozicionohemi në rubrikën Layout të shiritit të menuve, përsëri në grupin Page Setup dhe të klikojmë mbi margins për të zgjedhur hapsirën e dëshiruar. Çfarë mund të bëjmë tjetër për të formatuar faqen? Mund të vendosim se si do të qëndrojë teksti jon brenda një faqe, pra nëse ai do të qëndrojë ndarë në kolona apo jo. Për këtë, pozicionohemi sërish në menun Layout, të cilën e gjenë në shiritin e menuve, në nën grupin Page Setup, klikojmë Columns dhe bëjmë zgjedhjet e duhura. Ndërsa për të përcaktuar bordurën apo ngjyrën që ne do t'i japim fletës, duhet pozicionohemi në një tjetër menu, e cila është menuja Design, dhe nën grupi ku ne duhet shkojmë, është nën grupi Page Background, ku ne mund të përzgjedhim tek Page Color, ngjyrën e fletës apo tek Page Borders, llojin e konturimit të saj. Dhe më praktikisht, hapni shpejt e shpejt secili prej jush aplikacionin e Microsoft Word-it, i cili ofrohet nga paketa e Microsoft Office, hapni një skedar të ri dhe fillojmë, mësojmë se çfarë duhet të bëjmë për të formatuar fletën. Pra në qoftë se ju doni që të ndryshoni madhësinë e saj, pozicionohuni tek menuja Layout, te nën grupi Page Setup, zgjidhni opsionin Size. Normalisht fleta që ju duhet të zgjidhni në qoftë se dëshironi të printoni në një printer normal është ajo e madhësisë A4. Sigurisht që ju jeni të lirë që të zgjidhni një tjetër format apo të vendosni në mënyrë manuale për masat, gjerësi dhe gjatësi që do të ketë fleta juaj. Për të përcaktuar margins-at e fletës, që praktikisht është kjo pjesa boshe, hapsira e bardhë që ndodhet midis kujt, midis tekstit dhe midis konturave kryesore të faqes, duhet pozicionohemi tek nën grupi Page Setup dhe komanda Margins. Për të përcaktuar orientimin e fletës, nëse duam që fleta jonë të jetë horizontale apo vertikale, mjaftojmë të shkojmë tek orientimi dhe të zgjedhim Landscape apo Portrait. Për të paraqitur tekstin e faqes në një apo më shumë kolona, pozicionohemi përsëri tek menuja Layout në nën grupi Page Setup, mbasi të kemi selektuar tekstin të cilin dëshirojmë që ta vendosim nëpër kolona, klikojmë mbi Columns dhe aty zgjedhim se në sa kolona duam ta vendosim tekstin ton. Çfarë mund të bëjmë tjetër? Në qoftë se ju do dëshironit që të vendosnit një bordur apo të poziciononit tekstin në një farë tjetër mënyre, duhet pozicionoheni tani tek menuja Design dhe pikërisht tek ky nën grup tjetër, tek nën grupi Page Background. Të zgjidhni Page Color për të ndryshuar ngjyrën e fletës apo Page Borders në njërin nga stilet, në qoftë se ju dëshironi që të vendosni një bordur tek pjesa e boshe, pra tek pjesa që përfshin edhe margins-at e dokumentit tuaj. Kalojmë tek pika tjetër, tek pika për formatimin e tekstit. Për formatimin e tekstit, na vjen në ndihmë një tjetër menu shumë kryesor, e cila është menuja Home. Dhe dy nën grupe të cilat ofrojnë procesin e formatimit të tekstit, janë pikërisht nën grupi Font dhe nën grupi Paragraph. Çfarë gjejmë tek nën grupi Fonts?
Te nën grupi fonds ne gjejmë disa mjet e pune, si për shembull font. Në qoftë se ju do të klikoni mbi butonin font, do të keni mundësi që të ndryshoni llojin e shkrimit të dokumentit apo skedarit tuaj. Në qoftë se do të klikoni mbi font size, do të ndryshohet në mënyrë manuale, pra ju duhet të përcaktoni edhe masin vet, masia e shkrimit tuaj. Increase font size apo decrease font size bën të mundur zvoglimin përsëri apo zmadhimin e shkrimit. Change case bën të mundur ndryshimin e karaktereve, pra ju mund të përcaktoni nëse doni që teksti juaj të ketë të gjitha shkronjat kapitale, apo të gjitha shkronjat e vogla, apo ndonjë miksim apo kombinim të këtyre lloje karaktereve. Clear all formatting fshin gjithë formatimin e bërë dhe të realizuar mbi një tekst. Bold e thekson tekstin, italic e bën atë të pjerrët, underline i shton tekstit një vij fundore, pra një vij në pjesën e tij të poshtme. Strike through i shton tekstit një vij përmes. Font color ndryshon ngjyrën e tekstit. Subscript e vendos tekstin si një indeks të poshtëm, ndërsa superscript e vendos tekstin e përzgjedhur në një indeks të sipër. Text effects and typography bën të mundur aplikimin e efekteve mbi një tekst të cilin ju e keni përzgjedhur. Text highlight i shton tekstit një ngjyrë highlight dhe color bën të mundur ndryshimin e ngjyrës së tekstit. Për sa i përket nën grupit paragraf, ne dallojmë këto komanda kryesore, të cilat janë bullets, numbering dhe multi-level list. Pra çfarë mund të krijojmë ne? Mund të krijojmë lista të niveleve të ndryshme brenda në aplikacionin e Microsoft Word dhe për secilën nga ato të krijojmë ose lista të tipit bullets, pra të pikëzuar, ose të tipit numbering që kanë nga një numër rendor në krah. Gjithashtu ne mund të krijojmë multi-level list dhe të ndryshojmë përmes decrease indent dhe increase indent nivelet e dhëmbëzimit të tyre. Sort bën të mundur renditjen, komandat align left, center, align right dhe justify bën të mundur pozicionimin e tekstit majtas, djathtas apo në qendër të faqes së punës. Line and paragraph spacing bën të mundur vendosjen apo ndryshimin e hapësirës midis rreshtave apo midis paragrafëve. Shading hizon tekstin e selektuar dhe border si vendos atyre nga një kufi apo i vendos brenda një tabele të caktuar. Praktikisht ndjekim disa prej këtyre komandave. Fillimisht për të aplikuar formate të ndryshme, ju fillimisht duhet ta selektoni tekstin. Më pas, duke u pozicionuar tek nën grupi font, çfarë mund bëni? Ose të ndryshoni llojin e shkrimit, duke përzgjedhur një lloj shkrimi nga lista që ju shfaqet, ose të ndryshoni masinë e shkrimit, vini re, këto dy butona bëjnë në mënyrë automatike zvoglimin dhe zmadhimin e tekstit të selektuar. Mund të ndryshoni sigurisht me llojin e shkronjave, nëse dëshironi të keni të gjitha kapitale, nëse dëshironi të keni vetëm shkronjën e parë të çdo fjale të madhe, pra shkronjën e madhe të shtypit, apo kombinime të tjera të ngjashme. Mund të fshini formatimin e aplikuar mbi tekstin e selektuar, mund ta bëni duke përzgjedhur komandat bold, italic apo underline, të theksuar, të pjerrët apo t'i vendosni një vij poshtë tekstit tuaj. Sigurisht që mund kaloni te rubrika paragraf më pas, të krijoni lista të tipeve të ndryshme, lista me shumë nivele, të qëndërzoni tekstin, ta poziciononi atë majtas, djathtas apo në mes, si edhe të luani me hapësirën që ndodhet midis rreshtave apo midis paragrafëve. Këto ishin gjithçka që ne kishim përgatitur për sa i përket formatimit të faqes së punës dhe formatimit të tekstit në një skedar Wordi. Veprimtaria juaj për punë të pavarur konsiston në shkruajtje një teksti në një skedar Wordi me të paktën 10 rreshta, ku ju të ndryshoni hapësirën midis rreshtave në vlerën 1/5, më pas të shtoni një hapësirë ndërmjet paragrafëve, të poziciononi titullin në qendër, të poziciononi në të djathtë 3 rreshtat e fundit të këtij skedari, ndryshoni stilin e listës dhe më pas ruani skedarin përmes save-es si një skedar normal në Word. Mirupafshim.